Sa i mirë strati artisti mozaikëve të 12 rekordeve botrore, shpalosi portretin e Omer Kaleshit para publikut Gostivaras. Në galerin kult artisti nga Shqipëria portretin mozaik të punuar me material të mermerit e soli për mes ekspozitës të tituluar Kok më kok me Omer Kaleshin, si mirë njohje ndaj Kaleshit, i cili ka qenë piktori njohur shqiptar nga Maqedonia e Veriut, që shumicën e veprimtarisë së tij e pati në përkrye qendrat botrore dhe ishte antar nderi i Akademisë së Shkencave dhe Arteve të Maqedonisë së Veriut. Ai ndroi jetë 2 muaj më parë dhe nuk arriti të mbaroj autoportretin e tij. Së bashku me kuratoren Vlora Demiri kemi menduar që të sjellim disa teknika dhe disa subjekte të ndryshme, disa teknika, sepse në rekordet Guinness un kam përdor materiale të ndryshme, qofshin edhe industriale ato, ashtu si dhe për ekspozitën kanë sjell që të jenë së bashku me materialet industrial edhe materialet tradicional që janë mermeri dhe një prej tyre është portreti i Omer Kaleshit, artistit tim të preferuar dhe e sjell si një dedikim shpirtëror, një portret Omer Kaleshit realizuar në mermer dhe në granit, i cili është material që jeton ndoshta mbi 3 milion vjet. Artisti shqiptari i mozaikëve, i cili është antar i shoqatës britanike të mozaikut modern, nuk zbulon shumë detaje, por thot se ka ide për të shënuar edhe një rekord të ri Guinness. Artisti është gjithmonë datë në atë vorbullën e zjarit, edhe të pyetjeve ndaj vetes. Kjo ndoshta mund të quhet pak më vështira. Ide kam gjithashtu sigurisht, por do të më duhet që të përzjedh diçka që të përmbledh një numër 12 ndoshta. Se besoj që është momenti që un vetë kam përzgjedh. Jan disa ide, po do të më duhet pak kohë derisa të jetë një vepër ashtu përfaqësuese për mozaikun dhe për mua. Strati thekson se sa herë vjen në Gostivar nga ky qytet kthehet me një vepër të madhe në krijimtarinë e tij artistike. Në Gostivar kam vite që vi dhe marr pjesë në të gjitha simpoziumet që bëhen për artin. Por që nga era parë jam befasuar, jo nga arkitektura për irë të vërtetës, por arkitektura shpirtërore e këtyre njerëzve që kanë një mikpritje të jashtëzakonshme, kanë një kulturë të jashtëzakonshme dhe le të themi mu bë si një motiv nëse do të shkoj në Gostivar kur të kthehem, do të kem patjetër një vepër në krijimtarinë time që do të jetë e bukur. Që do të thotë, unë Gostivarin e signifikoj e bashkërendoj me të bukurën shpirtërore. Shqiptari i librit Guinness rekordin e parë ka shënuar në vitin 2006 me portretin e Leonardo da Vinci-t, të punuar me gosht duke përdorur rreth 400 kg goshta. Nga 12 vepra që janë pjesë e librit të rekordeve, mbi gjysma prej tyre ndodhen në Shqipëri. Ai aktualisht merr pjesë në Gostivar në evenimentin artistik Kolonia Ndërkombëtare e Artit, e cila shënohet për të 17-in vit nga Shoqata e Artistëve Figurativ të Maqedonisë së Veriut Draudakum.